zakonisht para performancës në po e diçka që s'po më me të kalzu këto, ama s'po di vlog edhe po shojmë, po edhe shkojmë dika, s'po di para se me orte koncerti po edhe mas koncertet ndodhë që bojmë qef, normal po si vazhdo nata për shumë? No, ta vazhdo në deri më në gjas plena dhe